Zëvendës kryeministri Izet Mexhiti sfidon opozitën shqiptare në debat publik për çështjen e përfaqësimit të shqiptarëve. Mbretëria e Danimarkës është shprehur e gatshme të ndihmojë Maqedoninë e Veriut në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Akademiku Taki Fiti vlerëson se zgjatja e luftës Iran-Izrael e prek edhe Maqedoninë e Veriut. Komuniteti bosnjak kërkon futjen e gjenocidit të Srebrenicës në kodin penal të vendit. Të nderuar shikues, përshëndetje. Pas akuzave të vazhdueshme për degradim të përfaqësimit të shqiptarëve në sektorin publik dhe rolit faktorit shqiptar në qeveri, zëvendës kryeministri Izet Mexhiti ka sfiduar në debat publik përfaqësuesit e partive opozitare shqiptare. E ka ftuar ata për të përballur publikisht pra argumentet e jo të merren me kritika paushale. Ndërkaq, opozita shqiptare dhe sot ka reaguar ndaj punësimeve të fundit në Qendrën për Menaxhim me Kriza, si dhe mospërfshirjen e shqiptarëve në grantet e ndara nga Ministria e Sistemit Politik. Partitë opozitare shqiptare vazhdojnë të akuzojnë qeverinë në përgjithësi e vlenin në veçanti se shqiptarët po diskriminohen gjatë punësimeve në sektorin publik. Sipas BDI-s, shqiptarët diskriminohen edhe në drejtues shqiptar. Këtë herë, ata kanë përmendur Qendrën për Menaxhim me Kriza, ku siç thonë integristët, në konkursin e fundit janë pranuar 12 maqedonase dhe vetëm 3 shqiptar në një institucion që udhëhiqet nga një drejtor me përkatësi shqiptare, por theksojnë nga BDI është në shërbim të politikave të VMRO-DPMRE-s. Kjo situatë është alarmante dhe e papranueshme. Për shqiptarët nuk ka asnjë kuptim nëse një drejtues është shqiptar në emër, por jo në vepra, duke diskriminuar shqiptarët dhe duke shkelur barazin. Kur menaxhimi është thjesht zbukurim etnik për të mbuluar dominimin sistematik të një etnie në institucione, atëherë kemi të bëjmë me shërbim ndaj padronit dhe jo ndaj interesit publik apo barazisë etnike. Të njëjtën akuzë, por për institucion të ndryshëm, kanë bërë edhe nga Alianca për Shqiptarët e Arben Taravarit. Sipas tyre, Ministria për Sistem Politik dhe Marrëdhënien Ndëretnike e udhëhequr nga Ivan Stolković i fshin shqiptarët nga grantet, ndërsa akuzojnë Vlenin se po heq sikur bashkëfajtor. Madje, ata kanë përmendur edhe ish-nën kryetarin e tyre, gjithsesi zëvendës kryeministin Arben Fetaj, për të cilin thonë se ka shpallur një shoqat nga vendlinja e tij si përfituese të grantit qeveritar. I bëjmë thirrje publike zotri Fetaj që të sqaroj këtë veprim të dyshimt, sepse transparenca selektive nuk është progres, është manipulim dhe përdorim politik i opozitës për interesa të ngushta, thonë nga ASH. Alianca për Shqiptarët shpreh shqetësim serioz për mënyrën diskriminuese të ndarjes së granteve nga Ministria për Sistem Politik dhe Marrëdhënie Ndëretnike, e udhëhequr nga lideri serb Ivan Stolković. Në listën e publikuar në Gazetën Zyrtare, numër 121 më 17 qershor, vërehet një qasje e hapur favorizuese ndaj shoqatave të komunitetit serb dhe marginalizues ndaj organizatave shqiptare, me vetëm 3 projekte të përzgjedhura për shqiptarët, krahasuar me 5 për shoqatat serbe dhe disa të tjera për komunitete jo shumicë. E këtyreve të fundit ju është përgjigjur zëvendës kryeministri Izet Mexhiti. Për t'i sqaruar të gjitha këtë çështje dhe të del e vërteta në pa, Mexhiti kërkon debat publik ku sipas tij të flasin me fakte dhe jo me vlerësime paushale. Le të urnojnë këta zotëri të debatojmë konkretisht me argumente, kur ata kanë pas numra në favor të tyre, kur qeveria është ngvarur çdo ditë nga numrat e deputetëve shqiptar, ato kanë hap kazino, ato kanë hap kredi të shpejta, ato kanë arrit partneritet në korrupsion, por nuk kanë fituar shqiptarët. Unë i ftoj pra që dalim në debat publik me argumente konkrete për të bërë krahasime, por me argumente jo me vlerësime paushale. Kujtojmë se akuza dhe kundërakuza vijojnë çdo ditë nga partitë shqiptare, ku temë kryesore është punësimi i shqiptarëve, të cilët me numra dhe shifra konkrete shpalosin për institucione të ndryshme se sa personat e etnitetit shqiptar fitojnë të drejtën e punës. Drejtuesit qeveritar po vazhdojnë të bëjnë thirrje opozitës që të votojnë ndryshimet ligjore për Inspektoratin e Gjuhëve, duke u mundësuar të punësuarve që të marrin rrogat e prapambetura. Zëvendës kryeministri Izet Mexhiti theksoi se ekziston marrëveshje politike sipas së cilës pas miratimit ndryshimeve ligjore, Inspektorati i Gjuhëve do të vendoset nën kompetencat e Agjencisë për zbatimin e gjuhëve.
Zëvendës kryeministri Zet Megjiti ka bërë thirrje BDI-s që të votojnë ndryshimet ligjore për inspektoratin e gjuhëve, me qëllim që, siç thot ai, të fundsuarit në inspektorat t'i marrin rrogat, të cilat i presin për 6 muaj. Megjiti theksoi se ekziston marrëveshje politike sipas së cilës pas miratimit të ndryshimeve ligjore, inspektorati i gjuhëve do të vendoset nën kompetenca të Agjencisë për zbatimin e gjuhëve. Dhe nëse këto ishin të gatshëm pra të votojnë riorganizimin e qeverisë në bashkëpunim me VMR dhe PMN, mendoj që nuk do kenë arsye mos votojnë inspektoratin e gjuhëve të zgjidhet pranëherë në kuadrat e Ministrisë së Drejtësisë dhe mandej të marrin rrogat e rregullta dhe mandej ashtu siç ka marrëveshje politike inspektorati të kalon në Agjencionin e Gjuhëve dhe për herë të parë inspektorati i gjuhëve të merr formën e si gjitha inspektoratet tjera, sepse deri më tash pra inspektorati i gjuhëve ka funksionuar vetëm formalisht, prej themelimit deri sot ka vetëm një gjopë atë në kohën tonë para 2 muaj në Tetov. Megjiti tha se marrëveshja është që fillimisht Badenderi të kalojë në parlament dhe pastaj do të kalojë në Agjencinë e Gjuhëve dhe se e njëjta ka të bëjë edhe me disa çështje të tjera që janë në interes të shqiptarëve. Të punësuarit në inspektoratin e gjuhëve për gjysmë viti akoma nuk kanë marrë paga. Ata nëpërmjet preskonferencave kanë shprehur zhgënjimin dhe kanë paralajmëruar protesta në rast të moszgjidhjes së këtij problemi. Kapeni momentin për të ecur përpara në rrugën e integrimeve europiane. Këtë mesazh ka dhënë sot Ministrja për Çështje Europiane e Mbretërisë së Danimarkës, Mari Bjerre, ndërsa Ministri për Çështje Europiane Orhan Murtezani tha se Maqedonia e Veriut krahas gjitha sfidave mbetet e përkushtuar në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Dua sinqerisht të ju them se momenti është këtu dhe kapeni këtë moment. Kështu deklaroi Ministrja për Çështje Europiane e Mbretërisë së Danimarkës, Mari Bjerre, duke folur për rrugën e Republikës së Maqedonisë së Veriut drejt BE-s në konferencën e përbashkët me Ministrin për Çështje Europiane, Orhan Murtezani. Bjerre tha se duke i parë rrethanat në spektrin politik, ku siç potencoi ajo, para nesh është një Rusi e cila po vazhdon me agresionin e vet. Ndërka që nga ana tjetër kemi erëra të reja që fryen nga SHBA-t, tha se Europa duhet të jetë e fuqishme dhe e mbrojtur. E dim që Republika e Maqedonisë së Veriut është një vend kandidat thuajse për 20 vite, kështu që tani është koha që ta kapim këtë hap përsëri. E dim që kishte një lodhje gjatë këtij procesi e cila u paraqit në vendin tuaj, po ajo u paraqit edhe tek ne. Prandaj duam të punojmë sërish në zgjerimin e Europës edhe me Ukrainën dhe Moldavin, por edhe me vendet e Ballkanit Perëndimor. Ministri për Çështje Europiane Orhan Murtezani tha se vendi ynë, krahas të gjitha sfidave, mbetet i përkushtuar në rrugën drejt BE-s. Ai tha se beson se nën lidershipin e shtetit antar të besueshëm, siç është Danimarka, BE-ja do të mundet më qartë të artikulojë angazhimin e saj ndaj rajonit dhe të tregojë se procesi nuk është vetëm i gjallë, por edhe i realizueshëm. Sinqerisht diskutuam për marrëdhëniet tona bilaterale, për të ardhmen e Evropës dhe për vendin e Maqedonisë së Veriut në atë horizont më të gjerë. Shqyrtuam prioritetet e kryesimit të ardhshëm danes me Këshillin e Unionit, i cili fillon muajin e ardhshëm. Në këtë kontekst, i përshëndes angazhimet e Danimarkës për një Evropë të fuqishme, demokratike dhe të sigurt. Ministrja e Çështjeve Europiane e Danimarkës tha se me kryesimin e tyre me Këshillin e BE-s nuk munden ta shtyjnë vetë procesin e integrimit të RMV-s. Shihet që RMV ka progres të madh, por është e paqetërsueshme të bëhen disa ndryshime, sepse mendojmë se mund të ju ndihmojmë në ato sfera ku ju duhet ndihma jon, potencoi Bjerre. Takimi i dy homologëve u mbajt në kuadër të përgatitjeve për kryesimin e ardhshëm danes me Këshillin e Bashkimit Evropian, e cila fillon më një korrik të këtij viti. Akademiku Taki Fiti ka paralajmëruar se zgjatja e luftës ndërmjet Iranit dhe Izraelit mund të ketë pasoja globale përfshirë këtu edhe në Maqedoninë e Veriut. Ai ka përmendur koston e lartë të rritjes së çmimeve dhe inflacionit për shkak të konflikteve që po zgjerohen.
Nëse vazhdon konflikti armatosur mes Iranit dhe Izraelit, do të ketë pasoja dhe mund të shfaqen tendenca inflacioni. Dhe kjo është rrezik për Maqedoninë e Veriut. Kështu vlerëson akademiku Taki Fiti, i cili mori pjesë në tryezën e rumbullakat të sotme, rritja e gjelbër me fokus të veçantë në Maqedoninë e Veriut, të organizuar nga Asham. Sipas tij, kjo është një çështje e lidhur me gjeopolitikën, ndërsa peizazhi gjeopolitik po ndryshon shumë shpejt në kushtet moderne. Kur ndodhi kriza energjetike, ne kishim një shkallë pak më të lartë të inflacionit në krahasim me vendet e tjera. Fillimisht për shkak të strukturës së tillë të ekonomisë sonë dhe varësisë së lartë nga importi për shumë produkte dhe për energji. Kështu që kur rritën çmimet në ato vende, ky inflacion importohet edhe tek ne. Varet se sa do të zgjas lufta, ajo do të rrisë kostot e prodhimit për të gjitha bizneset, dhe kjo është një problem shumë serioz. Në ndërkohë, mbrëm në Shkup kanë arritur qytetarët e parë të Maqedonisë së Veriut të evakuuar nga Izraeli, pasi kërkuan ndihmë urgjente nga qeveria për shkak të përshkallëzimit të konfliktit në lindjen e mesme. Ministria e Punëve të Jashtme njoftoi se pas fillimit të konfliktit mes Izraelit dhe Iranit, gjithsej 28 qytetarë maqedonas kanë kërkuar evakuim. Partitë politike janë në fazën e përzgjedhjes së emrave të përshtatshëm për kandidat për zgjedhjet lokale. Blerim Bexheti, deputet nga radhët e koalicionit Fronti Evropian, tha se procesi i caktimit kandidatëve pritet përfundoj brenda këtij muaji. Nga koalicioni Vlen kanë thënë se kanë angazhuar agjenci serioze për anketim në çdo komunë ku gravitojnë shqiptarët. Fronti Evropian është ende në fazën e bisedimeve të brendshme për të përcaktuar kandidatët më të pranueshëm për votuesit në zgjedhjet lokale që pritet të mbahen në tetor. Deputeti i këtij koalicioni Blerim Bexheti deklaroi për televizionin Shenja se procesi pritet të përfundoj brenda këtij muaji, tha se aktualisht po zhvillohen anketa të brendshme. Bëhen gjitha hulumtimet për kandidatët më të pranueshëm nga popullata, për kryetarët komunave. Njëkohësisht është edhe procesi i brendshëm në kuadër të partive politike që përbëjnë Frontin Evropian, qoftë për listat për këshilltar, qoftë për kandidat për kryetar komune, kështu që në suazat Bashkimit Demokratik për Integrim dhe Frontit Evropian, ende është procesi që besoj se është nga fund. Edhe koalicioni Vlen është në fazat përfundimtare të procesit të përzgjedhjes së kandidatëve për kryetar komunash. Zëvendës kryeministri Izet Mexhiqi tha se presin rezultatet të anketave për të vendosur se me cilët kandidat do të galojnë në 16 komuna, në të rësisa janë shqiptare. Vleni ka angazhuar agjencione serioze për anketim në çdo komunë ku gravitojnë shqiptarët, janë dykun 16 komuna. Dhe anketa dhe na japin orientimin për kandidimet. Pra nuk flasim për emra të përveç. Ndonë se ende nuk i kanë zyrtarizuar, nga Fronti Evropian si kandidat i mundshëm në Çajër përmendet emri i Bujar Osmanit, që përballë mund ta ketë zëvendës kryeministrin Izet Mexhiqi, ndërkohë në Tetov Bilal Kasami nga Vlen është i sigurt, njëjtë siç i sigurt në Zhelin është Blerim Sejdiu dhe në Vrapçi Sen Shabani, ndërkohë që partitë shqiptare vazhdojnë konsultimet e brendshme, partitë politike maqedonase kanë nisur tashmë promovimin e kandidatëve në disa komuna. Zgjedhjet lokale të rregullta në Maqedoninë e Veriut pritet të mbahen në muajin tetor të këtij viti. 2 nga avokatët mbrojtës të akuzuarve për vrasjen e Vanja Gjorçevskas dhe Pançe Zhezhoskit kanë bërë sot përpjekjet e fundit të mbrojtjes të klientëve tyre, të cilët dyshohet se janë përfshirë në një krim që ka tronditur publikun. Për 2 prej të akuzuarve kanë kërkuar zbutjen e akuzës, ndërsa për 2 të tjerë kanë kërkuar lirim të plotë. Mbrojtja e vrasjes mizore të Vanja Gjorçevskas dhe Pançe Zhezhoskit po bën përpjekjet e fundit për të dëshmuar pafajësi për këtë rast që shokoi opinionin. 2 prej tyre kërkuan lirimin nga akuza vrasje dhe që të dënohen vetëm për grabitje, e 2 të tjerët kërkojnë lirim të plotë. Avokati i të akuzuarit Vlatko Keshishev Igor Efremov tha se klienti i tij jo vetëm që nuk ka marrë pjesë, por as nuk e ka ditur për atë që do të ndodhte. Faji eventual sipas tij mund të jetë vetëm në grabitjen e Vanjas. Nga provat materiale të paraqitura në të cilat bazohet akti akuza e prokurorisë si dhe nga dëshmia të gjithë dëshmitarëve dhe të akuzuarve, me asgjë nuk është vërtetuar pjesëmarrja në veprime të ndërmarra si kryesues ose bashkëkryes i veprave penale nga i akuzuari Keshishev.
Lirim të plot nga akuzat kërkoi avokati i të akuzuarit Borovidevskit, Bojan Manev. Sipas tij, drejtimi në të cilin është zhvilluar hetimi për këto ngjarje penale juridike është krejtësisht i gabuar. Qëllimi për t'i dënuar këta njerëz që në fillim të procesit, duke zbatuar masa që nuk janë karakteristike për këtë sistem politik, masa që në asnjë rast nuk mund të përcaktojnë të vërtetën në rreth ngjarjeve, është gjithashtu i gabuar. Edhe avokati i të akuzuarit Velibor Manev, Goran Boshevski, kërkoi që klienti i tij të mos dënohet për veprën penale vrasje. Nuk ka marrëveshje paraprake me të akuzuarit e tjerë për kryerje të veprës penale vrasje, nuk ka qëllim për kryerje të veprave të këtilla penale, ndërsa veprimet e inkriminuara që ai ka ndërmarrë gjatë veprës penale grabitje nuk kanë elemente që paraqesin kontribut të veçantë në kryerjen e veprës penale vrasje. Ndërkaq lirim të plot nga akuza ka kërkuar edhe avokati i babait të Vanjas Vladimir Tufekgjic. Ai thotë se nuk ka asnjë dyshim të arsyeshëm se ai e ka kryer veprën penale që i ngarkohet. Aleksandri, për shkak të vrasjes brutale të vajzës së tij dhe pasojave të rënda për të dhe familjen e tij, nga kjo gjykatë nuk kërkon mëshirë apo vendim nga keqardhja ose empatia për të, por Aleksandri kërkon vendim gjyqësor të drejtë, me të cilin do të dënohen autorët e vrasjes. Mbrojtjen e tij duhet ta jap edhe i akuzuari i parë për këtë rast Ljub Çopalevski, në mënyrë që të shpallet vendimi. Në fjalën përfundimtare të prokurorisë, ata kanë kërkuar dënime maksimale për të akuzuarit, ndërsa dënim adekuat për babain e Vanjes, që të gjithë të akuzuarit kanë deklaruar se nuk njihen me Gjorçevskin. Ministri i Shëndetësisë Azir Aliu është pyetur sot për çështjen e parkingut në qendrën klinike në Shkup, i cili ishte një prej çështjeve kontestuese në periudhën e ish-ministrit Taravari. Ministri Aliu premtoi se fillimisht do të angazhohet për gjetur një zgjidhje afat-shkurtër që më pas të kalojnë në atë afat-gjate. Problemi i kahmundshëm dhe i shumë diskutuar me parkingu në qendrën klinike në Shkup u riaktualizua edhe nga ministri i ri i Shëndetësisë Azir Aliu. Ai premtoi se fillimisht do të angazhohet për të gjetur një zgjidhje afat-shkurte, që më pas të kalojnë në atë afat-gjate. Ai shtoi se nuk dihet as sa vende parkingu janë, prandaj tha se do të bëjë një analizë dhe më pas do të kalojnë në veprim, duke theksuar se kanë disa ide, por ende nuk kanë një zgjidhje. Vistina infrastruktura. E dim që një nga problemet kryesore të infrastrukturës përveç ndërtesave dhe brenda klinikës është edhe parkingu. Fatkeqësisht parkingu nuk është as i hartuar, do të fillojmë nga hapat bazë të infrastrukturës për të parë se sa vend parkime ka. Me një analizë të thellë do të shohim se sa pacient ka, sa punonjës dhe do të dalim me një zgjidhje afat-shkurte. Çështja e parkingut të qendrës klinike ishte shumë aktuale edhe në kohën e paraardhësit të tij, pasi ishte nënshkruar një marrëveshje fillestare me një kompani nga Shqipëria, Gjoka Construction, për ndërtimin e një parkingu të ri, por më pas marrëveshja u anulua pas reagimit të opinionit se kompania nuk i plotësonte kushtet për të bërë një gjë të tillë. Madje disa zëra jo zyrtarisht thanë se pikërisht kjo kompani ishte mullsherrje për prishjen e raporteve të qeverisë dhe ish-ministrit Arben Taravarit. Ndërkohë, ministri Aliu sot foli edhe për spitalin e Koçanit, për të cilin bëri me dije se do të investohet në të dhe do të bëhen punësime të reja edhe atje, por edhe në për spitalet e tjera. Ndërkohë, në Koçan do të ketë një qendër për të rinj, e cila do të jetë një hapësirë e re për shoqërim, gjimnastik dhe aktivitete kreative, për të argëtuar të rinjt e prekur nga tragjedia në Koçan. Kurse për funksionimin e dikasteri që ai udhëheq, paralajmëroi një portal të ri digjital, i cili do të ketë informacione të qasshme për opinionin. Po ashtu paralajmëroi takime me gazetarët 2 herë në javë me qëllim rritjen e transparencës. Unioni Demokratik i Bosnjakëve ka ndërmarrë një iniciativë për plotësimin e kodit penal, me cilën kërkohet që në paragrafin 3 të nenit 407A të kodit penal, pas fjalës holokausti, të shtohen fjalët gjenocidi në Srebrenicë. Propozimi konkret është dorëzuar të deputetët nga Fronti Evropian, cilët në kuvend kanë dorëzuar një propozim për plotësimin e kodit penal. Deputetja Fronti Evropian Diana Toska tha se bëhet fjalë për propozim ligj me cilin propozohet sanksionimi i qartë dhe i padyshim të mohimit gjenocidit në Srebrenicë. Kjo iniciativë vjen si pasojë e përvojës kaluar, ku ka pasur individ, persona publik, lider politik, madje edhe funksionar shtetëror, përfshirë këtu edhe ministrin e sistemit politik Ivan Stojković, të cilët kanë dhënë deklarata dhe komente me cilat haptazi është mohuar gjenocidi në Srebrenicë. Toska tha se me këtë dëshirojnë të japin mbështetje të komunitetit bosnjak
si një akt që jo vetëm i ofendon thellësisht viktimat dhe familjet e tyre, por përbën edhe një kërcënim për rendin juridik, paqen dhe stabilitetin e qytetarëve. Ky propozim del nga disa baza thelbësore. Gjenocidi i Srebrenicës i kryer në korrik të 95-s është konfirmuar si akt ligjor nga gjykatat më të larta ndërkombëtare, përfshirë Tribunalin Ndërkombëtar Penal për Jugosllavinë dhe gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, tha ajo. Si një akt që jo vetëm fyen rënd kujtimin e viktimave, por rrezikon drejt për drejt paqen, bashkëjetesën dhe stabilitetin rajonal. Gjenocidi kryer në Srebrenicë në korrik të vitit 1995 është vërtetuar si fakt juridik nga gjykatat më të larta ndërkombëtare, përfshirë Tribunalin Ndërkombëtar për Jugosllavinë dhe gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Në rezolutën e 23 majit të vitit 2024 të miratuar në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, bota sankcionoi rëndësinë e ruajtjes të kujtesës dhe dënoi pa ekuivok çdo tentativë për mohim apo shtrembërim të këtij krimi. Një person i moshës mitur dhe 2 personat moshës madhore janë përfshirë në një mosmarrveshje nga ku më pas kanë përdorur edhe thika. Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se mosmarrveshja ka ndodhur në kryqëzimin e rrugës Fetan Timov dhe John Kennedy. Nga policia kanë njoftuar mes tjerësh se në këtë mosmarrveshje është përfshirë një 14 vjeçar, FS 18 vjeçar dhe RS 57 vjeçar. Sipas informacioneve të lënduarit në incidentin me thika në Çejl janë në gjendje të qëndrueshme dhe jashtë rrezikut për jetën. Vazhdojmë me lajmet. Charles Kupçan nga Këshilli për Marrëdhënie me Jashtë në SBA thotë se deklarata e fundit e presidentit amerikan Donald Trump për Kosovën dhe Serbinë duhet parë në kontekstin e një lideri që po përpiqet ta rikthejë vëmendjen e opinionit publik mbi rolin e tij si negociator i shkëlqyer. Sipas tij, premtimet e Trumpit për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë dhe konfliktit në lindjen e mesme nuk janë pasqyruar në realitet, pasi luftrat vazhdojnë me intensitet dhe aktorët kryesor nuk tregojnë shenja gatishmërie për kompromis. Thënë kjo me që nuk po arrin shumë rezultate në lindjen e mesme dhe në diplomacinë me Ukrainën dhe Rusinë, ai mund ta kthejë vëmendjen nga Kosova dhe Serbia dhe të përpiqet të arrijë ndonjë fitore, thotë Kupçan në intervistën dhënë Radios Europa e Lirë. Kupçan, ish drejtori i çështjeve europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të SBA-s, thotë se po ashtu se kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti mund ta ketë tepruar me përdorimin e kartës nacionaliste. Ai sugjeron një qasje më pragmatike që, siç thotë, do ta ndihmonte Kosovën të avanconte interesat e saj. Lideri suprem i Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, i hodhi poshtë mërkurën thirrjet e SBA-s për të dorëzuar përballë bombardimeve nga Izraeli dhe paralajmëroi se SBA-ja do të pësojë dëmet të pariparueshme nëse përfshihet ushtarakisht. Deklaratat e Khamenei u lexuan nga një spikere në televizionin shtetëror iranian. Khamenei, i cili është parë vetëm një herë prej se filluan sulmet javën e kaluar, i bëri këto komente pasi presidenti amerikan Donald Trump kërkoi nga Irani të dorëzohet pa kushte dhe paralajmëroi Khamenei se SBA-ja e di ku ndodhet ai, por nuk ka plane ta vrasë. Udhëheqësi shpirtëror iranian Ali Khamenei ka deklaruar se regjimi sionist i duhet dhënë një përgjigje e fortë. Ne nuk do t'u tregojmë mëshirë sionistëve, deklaroi ai. Një grup për drejtat e njerëzit me sedi në Washington tha se të paktën 585 njerëz, përfshirë 239 civil, janë vrarë dhe mbi 1300 janë plagosur në Iran. Irani ka lëshuar rreth 400 raketa dhe qindra dronë në sulmet hakmarrëse të Izraelit, duke vrarë të paktën 24 njerëz.
Shefe politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Kaja Kallas dënoi veprimet ushtarake të Izraelit në rripin e Gazës, duke thënë se objektivi i deklaruar i Izraelit për të marrë kontrollin mbi gjithë territorin dhe zhvendosja me force popullsisë së tij civile janë shkelje drejt për drejt e ligjit ndërkombëtar. Në një seancë të kërkuar nga grupi i majt, veprimet e Izraelit në Gazë u përshkruan si gjenocid për herë të parë në një titull debati në Parlamentin Evropian. Ndërsa u drejtua ligjvënësve në Strasburg, Kallas tha se megjithëse Izraeli ka drejt të vetmbrohet, ajo që shohim në praktik shkon për te vetmbrojtjes. Ajo tha se blokada e vazhdueshme e ushqimit dhe ilaçeve për palestinezët në Gaza nuk e mbron Izraelin. Kallas denoncoi fushatën e fundit ushtarake të Izraelit nisur një muaj më parë, duke përmendur përdorimin jo proporcional të forcës, shkatrimin e infrastrukturës civile dhe një numër të papranueshëm të vdekjeve. Duke referuar rolit të BE-s, Kallas tha se presioni duhet rritet mbi qeverinë izraelite. Unë do ta bëj këtë nga ana ime siç kam bërë vazhdimisht të njëjtën gjë, tha ajo. Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndëruar shikues për të takuar sërish në orat 18:55. Mirëmbëjtje.